Kemi tek rruga Jakov Xhoxhi, segmenti i dytë. Pak muaj më parë ne bëm segmentin e parë që lidhëm me pjesën e bulevardit, ndërkohë që ky është segmenti i dytë që lidhet me Unazën Vath Korreshi. Ka një gjatësi prej 400 metër linear. Jemi duke bërë në pas. Do të bëhen edhe këto segmentet rrugore. Ktu është parashikuar, kemi shtrirë kanalizimet. Tani me ndërmarrjen e pasurisë publike me kontratat që kemi bërë për blerjen e bazave materiale, do të bëjmë asfaltimin dhe më pas vendosjen e trotuarit vetëm në anën e djathtë. Në këtë mënyrë, ky segment rruge që ku ne kemi qenë një vit më parë, ishte vetëm një rrugë me dhe dhe një kanal me ujrat të ndotura. Tani ka marrë këtë pamje. Ne kemi marrë një angazhim që gjithë të zonë, me fondet e bashkisë. Kemi marrë një angazhim që tani do të bëjmë urbanizimin e zonave në pjesët periferike të qytetit, në mënyrë që dhe këto zona që janë zhvilluar në bas viteve 90, ne të kemi mundësi të urbanizojmë në të gjithë segmentet e tyre. Kjo është deri në fund, a? Kjo është deri në fund, arrim deri në 400 metër. Më pas, pastaj ne do të hyjmë edhe me segmentet të tjera anësore, në mënyrë që gjithë kjo zonë të marrë urbanizimin e duhur. Besoj dhe banorët kanë qenë bashkëpunues për këtë pjesën e zjerimit. Pa tjetër, ne këtu kemi bërë disa prishje, si që shikoni në pjesën në krahun e majt, këtu ka qenë një gardh me pepem dhe kemi bërë prishjen e saj, pa tjetër që gjetëm mirë kuptimin dhe banorëve, dhe ndërkohë që kemi lënë porosi që avdhia që ata do të ndërtojnë tani do të jetë ajo e unifikuar nga ne, 50 pont, 50 pont, beton dhe pjesa sipër me kangjëlla. Ashtu si që është parashikuar dhe avlit dhe përgjatë Unazës, si që është e pjesa e projit të qytetit. Dhe këto modele do të kështrim në gjithë qytetin, në mënyrë që të eqim ato avlit me larka dhe të kalojmë unifikimin e të. Falenderit. Shumë mirë. Po rruga u zjeru? Po shumë mirë. Jo, dhe shumë mirë. Ha? E di qa e shumë gje? Po. Unë jetë e zjeda, e të bratë e lezo. Për tjetë në ato pasetë më në fare. Shumë mirë. Në krahun tjetër të jashtrir ujrat, e shtrir tubacioni, në cili ka derdhë. Ndërkohë do të bëjmë të trotuarin në pjesën në njërën anë të kësaj rrugë, në mënyrë që ju të keni mundësi dhe të kaloni për qatë trotuarit. Ajë, takzoni, takzoni. Tu kemi pa shikur dhe ndryqimi, shëfë. Të bërë në petë ndryqimi, një një parë. Ja, kjo është ajo... Po, kjo është modeli që modeli. Ne tani po përdorim për pjesët e avlive. Shëllqyshe. Në mënyrë që dhe qytetarët, kur të sistemojnë oborret e tyre, të duket dhe hapësirat e gjelbërta.